Dashuria nuk është vetëm ndaj njeriut, ose ndaj ndonjë gjallëse. Dashuria ndaj diçka e kalon kufijtë e imagjinatës. Dikush është i dashuruar edhe në markën Mercedes. Kësa here ju prezentojmë një shumë të vjetër. Kjo lloj makinave thirret ponton, në përgjithësi ka 180, ka 170 ka pas, 180, 190, po kjo 220S, 105 PS-a i ka, për në që 6 cilindra, kjo për i serive ma të mëdhaj, po plus kjo është e gjysë automatiki, është i marun për Amerika dje. Për në që unë e kumë prupi Kanadës, e kumë gjithë të një pronar i cili e ka pas krejt kohën i njëti pronar, krejt dhe i ditën e fundit. Edhe kumë dhe prej tine, është original, kur gjurë nuk këtë, as një shraf nuk e këtë tjetër e këtë, dhe gjurë është e vedja. Edhe ka kilometra shumë pak, që ajem ka detyru edhe në e marë, për në ishi ka 42.000 milja, diçka, 42.600. Është për i makinave mjaft luksoze i këtyne viteve. Në viteve 58 ka pas makina ma luksoze. Këto dhe jonë për këtyne ma të kushtushme, se jonë seri pak ma të mloja. Po në tonë thiren, po jenë mrena me interior jo ma i rëgullum, ma i përparësi pak më të madhe se makinat e dhej të ati viti. Pronar e ka prej ditës parë, e njëjtë e pronar po. E tasha e ka blejë sigurisht në vitet 58-60, po kur i jenë importuat jenë në Amerikë, pra në rrishë e ka pasi i vetëmi, i ka librezën, i ka krejtë servisat që i ka krya i në atë kohë atje, i ka librat, i ka krejtë. Por, a ka nevoj që kjo vetur t'i futet një restaurimi? Ai nevoj nuk ka qaqë, ka mundësi kjo mu në gjendjen që është, vetëm mu polirat, mu bo pak masinë, edhe me shku edhe një kohë, për nëshë i mu në qëfë se restaurohet, atjere e u për originalitetin. Ma vlerë ka sëtë, se mi, se ka mundësi mu bo kjo edhe herë maj mirë. Po, qështu të është original, se nuk i ka karrika si ka të shkyme, gjithë gjohë ka në vend vetit. Që që është i herë o gjënami, o më katë mi restauru qëto. Edhe i kohë, mas të në ku që ka në foka, djali, asana, atjera, i leta bojë, në në dëmi mojë qështu. Sepse kjo dashni ka se modhe për Mercedes? Aj, unë e kumë lindë me këtë dashni, edhe e kom edhe profesion edhe pasion. E kom për zemën, si të unë. E një knaqësi, punoj në ta unë, njonin, në tjetërin, punoj, që aty e një vetën, e gjoj vetën. Asasinan, që mërën, ako ka... Do me thonë, nga shta jasht nuk vrejë qatë shumë, po mërën, vjetërsin e pas ka. Këto drunet, pjesën e instrumentabeles, ansorit e drunet, interesant kjo mi ka vdurën. Mërën, apo më doke që s'pas ka nevojnë? Kur gjo s'ka gatin që s'ka nevojnë. E, ka nevojnë që to mu ly edhe një herë. Po, për qështu për momentin, ka mundësi edhe i kohë më nejë qështu se e jasht ka më përmirësu, se është kohë e shkurë që e ku marë për atje, që e përmirësojme në qëtë gjithë që është. Besë që edhe për 50% dhe të bëhet ma mirë. Se është me ka tashmi një rëpë me riparu këto, me renovu,
E, se është mjaft gjenit mirësht. E hajret? E fanderit, fanderit.